vetëm nga shpenzimet e Italis. Dhe pastaj do të nisin tjetër. Sa ka kosto shumë të madhe veshjet që do të lënë. Edhe veshjet? Po patjetër, se është rrugë gjatë, kështu që do janë veshja postafat që kanë kosto shumë të lartë. Normal gjithë udhëtimi bashkë. Ju do shkoni në rrugë tokësore në Itali? Jo, do shkojmë me tragjet deri në Ancona, pastaj nuk janë aq pak kilometra, janë diku ke 360-380 kilometra që do përshkruajnë gocat me Vespa. Edhe kanë udhëtimin e parë, besoj, ka gjatë. Ka gjatë, po. Dhe po përgatitje. Është edhe emocion vetë, domethënë kur plus ato peizazhet e Italisë. Po keni menduar si rrugëtim përveç veshjeve? Nuk e kemi menduar fare se po ta mendojmë se hikem. Po për shembull në këto udhëtime duhet të kesh me vete edhe çanta, valixhe, ku diun. Ne kemi edhe çadra dhe kampingu, se ne do rrim atje, kemi bler kampingus ti. Do ta sistemojmë. Do të çel foto. Po lësht nuk më do një person ban për një udhtim kaq gjatë, pastaj do kesh çantën brapa. Pra secila për një do të kesh një çantë, supozohet të përdoret edhe zgara që ka. Ka zgarën, ka mbajtje me pakove që është apo safat domethënë për. Okej, po gocat gjithsesi tek e tek do japin. Po po pat. Nuk do shkoni dyshe dyshe ose ku. Jo, jo. Secila më thonë vetë. Pasat lezetshme pa parat. Bësh gjithë ato. Për shembull, shpëtim ti do shkosh me gruan kanë përshtypjen? Me këtë udhtim ndoshta apo jo. Nësi a vërin për çantat kur jeni dy vete në një Vespa, ishte pyetja. Kam dy çanta anësore që lidhen, kam edhe zgarën me bashkë me mbështetëse, se ja kam kriju komoditetet. Do më thonë, beta i me shoqe, hanë gjesin, unë jam... Duke edhe në Vespës. Po, po. Si shpi. Edhe nga herë më ne i këthes, këshu për shumë, maj me në herën e fundit në theth. Shisa bukur, ndërkoj isha këshu. Po thëmë, mos më folë më aty një sekundë gjosh. Vetë kokën, po. Është më fal. Keni pasur ndonjë incident me që përmendi edhe jo incident, po diskutimet në kthesë, vajzat i kanë shumë për zemër, shumë për zemër. Nuk e dija që nuk do linte pa e përmend. Fakt, i thash dhe në shtëpi mos e diskuto këtë pjesë. Është edhe një moment dje kur shkuam tek parada që ishim tek retro në shesh, shpëtimi po bënte video dhe un po shikoja shpëtimin duke busieshur tek video dhe gocat po bënë mua bet, për shefin e vet, unë prisja. Ka qenë çdo gjë mbar atëherë, nuk ju ka ndodhur ndonjë gjë, se motor ça nuk ndodh, po këto nuk janë shumë të shpejta ndoshta, edhe ju jeni të kujdesshëm. Nuk janë të shpejta dhe ne jemi të kujdesshëm dhe mundohemi që nuk ka arsye të ecësh shpejt. Që ta shijosh duhet të ecësh avash, shikon edhe rrugën. Perfekt. Mirë, do bëjmë edhe një shkëputje të vogël publicitare, kur të kthehemi, shpëtimi do na tregoj pak edhe historinë e tij të dashurisë me bashkëshorten, sepse ka lindur nga Vespa. Na tregoj pak si ka qenë kjo punë, pas pak.